Në Lajme do të ndiqni abonentët familjar, bizneset dhe institucionet shtetërore në Gjirokastër janë debitorë në shumën e 1 miliardëve lek ndaj usjellës kanalizimeve. Qeveria suedeze do të financojë në shërbimet mjedisore në nivel vendor në Shqipëri. Nxënësit e 2 shkollave artistike kanë shkëmbyer eksperiencat e tyre në Gjirokastër. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor. Të nderuar teleshikues, ju përshëndes dhe ju ftoj të ndiqni edicionin informativ të Lajmeve. Abonentët familjar, bizneset dhe institucionet shtetërore në Gjirokastër janë debitorë në shumën e 1 miliardëve lek ndaj usjellës kanalizimeve. Reforma e ujit ka bërë që të lidhen kontrata rreth 138 pra abonentë, ndërsa shumë qytetarë po shlyejnë me këste debite mbartura. 1 miliard lek është borxhi që kanë 64% e abonentëve familjar dhe institucione shtetërore e bizneset ndaj usjellës kanalizimeve Gjirokastër, që prej vitit 2008 deri më 2017 problemet për këtë institucion kanë qenë të mëdha. Kjo për shkak të mosarkëtime jo vetëm të abonentëve familjar, por edhe institucioneve shtetërore. Drejtori i usjellës kanalizimeve në Gjirokastër, Bashkim Tola, pohon se reforma e ujit ka ndikuar disi pozitivisht, pasi vetëm përgjatë kësaj periudhe kanë lidhur kontratat mbi 138 abonentë, e po ashtu është ndërgjegjësuar qytetari i cili prej vitesh nuk paguante detyrimet për sasinë e ujit që harxhonte, duke bërë edhe shlyerjen e detyrimeve me këste. Në zbatim të detyrave që na ngarkon zbatimi rregullor i usjellës kanalizimeve, kodi i ujit dhe aq më tepër në kuadrin e aksionit mbarkombëtar dhe reformën e ujit që po zbatohet në gjithë territorin e vendit, ne po vazhdojmë me punën tonë, ndërkohë për sa i përket problematikës që kemi, duhet bëjmë dije se debija që dorën kryesisht në 64% tek abonentët familjarë. Është debi e mbartur në vite, nuk bëhet fjalë për këto 2 vite të fundit, por bëhet fjalë për vitet duke nisur nga 2008 dhe në vazhdim. Ndërkohë, debija në 24-25% është tek bizneset dhe pothuaj në njëjtën vlerë është edhe tek pjesa e endeve shtetërore. Ndërkohë, me punën tonë, ne po vazhdojmë identifikimin e këtyre abonentëve dhe sensibilizimin, informimin e tyre të pandërprerë, që kemi nisur edhe më parë, dhe për pasojë të kësaj kemi rreth 183 akmarrëveshje për shlyerje graduale deri në këtë moment, që flasim, nga të cilat rreth 101 janë nga abonentët familjar, pjesa tjetër është në ende shtetërore dhe në ente private. Ndërkohë, ka dhe një farë sensibilizimi nga ana e komunitetit, një ndjeshmëri. Ne jemi tek dhe në zbatim të detyrave të aksionerit dhe të orientimeve që kemi marrë dhe në Këshillin e Administrimit të ditës së djeshme, për të parë me kujdes, me vëmendje dhe me kujdes të veçantë, do thoja, abonentët të cilët janë me probleme për sa i përket anës së tyre ekonomike. Gjithashtu, në zbatim dhe të fjalës së djeshme të Ministrit të Infrastrukturës dhe të qeverisë për sa i përket shtyrjes për 28 ditë për pjesën e abonentëve familjar të afatit për të lidhur marrëveshje dhe për të bërë kontrata me usjellës kanalizimet, i bëjmë dije banorët se do të ishte mirë që këtë afat ta shfrytëzojnë në funksion të përshpejtimit të kësaj pune dhe për të qenë edhe ne dhe abonentët në kushtet e një kuptimi dhe bashkëpunimi të cilin e kërkojmë dhe për të bërë të mundur që dhe shërbimi ynë, sidomos në pjesën e shërbimit 24 orësh, por edhe në pjesën tjetër, të jetë më cilësor dhe më i mirë. Lera është në 1 miliard lek. Në 1 miliard lek. Kjo është lera e debisë akumuluar në vite. Ashtu sikur se u thash, në përmenda dhe më parë, është ndarë në abonentë familjar, në ente private dhe në ente shtetërore. Usjellës kanalizimet Gjirokastër me grupet e saj të punës janë në teren për të bërë verifikimin e rasteve të shkeljeve në vijim të aksionit kundër lidhjeve të palishme dhe shpërdorimit të ujit të pishëm të nisur që në korrik të 2017-s. Nga muaj shkurt, grupet e task forces do të jenë në teren për t'i dhënë fund vjedhjes së pasurisë publike, ka shtuar Tola, duke kërkuar nga të gjithë debitorët dhe abonentët pa kontratë të paraqiten në zyrat e UKG-s.
E vërteta është që ne nuk lëm njeri pas sensibilizuar, asnjë abonent pas sensibilizuar, dhe po punojmë për këtë. Edhe personat e afërm të atyre abonente që janë larg shtëpive të tyre, duhet ta sensibilizojnë situatën në lidhje me kryen e procedurës. Do një procedurë që nuk kushton thjesht të bëhet mbyllja, thjesht të bëhet marrëveshje mbështetjore graduale dhe të funksionojë. Mund të autorizojnë një person i cili mund të jetë pra familjes tyre ose dikë të vetin me të cilin mund të funksionojë, që të mos kryet e ndërprerje ujit, aq më tepër tek apartamentet ose tek banesat të cilat janë me matës, të cilat faturimi është në varësi të harxhimit. Dhe do të dëshironim që në të kuadrin e këtij mirëkuptimi të njoftoheshin gjithë abonentët. Aq më tepër dhe afati që u shtyr rreth një muaj është ndihmë në këtë drejtim. Në Gjirokastër kanë përfituar nga investimi i bankës gjermane KFW 24 orë ujë të pishëm 5 lagje të qytetit, por problematike sidomos gjatë stinës së verës janë lagjet e tjera dhe njësitë administrative, të cilat furnizohen me orare nga ujësies kanalizimet Gjirokastër. Qeveria suedeze do të financojë në shërbimet mjedisore në nivel vendor në Shqipëri. Disa fondacione kanë hartuar problematikat në mjedis në disa qarqe, përfshirë edhe qytetin e Gjirokastrës, ku më shqetësues është menaxhimi i mbetjeve urbane. Të disa fondacioneve në vendin tonë, përfshirë edhe Fondacioni Gjirokastra, kanë zhvilluar sot një takim në kuadër të projektit Financimi i shërbimeve mjedisore pas ndarjes administrativo-territoriale, zbatuar në programin Senior 2, mbështetje për organizatat mjedisore të shoqërisë civile në Shqipëri, e zbatuar nga Qendra Rajonale Shqipëri, financuar nga qeveria suedeze. Përmes këtyre projekteve synohet krijimi i një modeli të qëndrueshëm të angazhimit qytetar dhe bashkëpunimit qeverisë vendore komunitet në sigurimin e shërbimeve mjedisore dhe mirë menaxhimit të mbetjeve urbane. Nëpërmjet projektit si rrjet dhe në nivel lokal, do të vjen në zbatim një sër veprimesh të vazhdueshme që synojnë pjesëmarrjen e qytetarëve dhe plan veprimet e qeverisë vendore të harmonizuara dhe të mirë koordinuara me njëra tjetrën, që shërbimet mjedisore jo vetëm të jenë të shpërndara uniform, por edhe të jepen praktikat e mira që të jenë të vazhdueshme në jetën e përditshme të qytetarëve. Kështu është shprehur Sadi Petrella nga Fondacioni Gjirokastra. Marr nga bashkitë. Sot kemi mbyllur në fakt një projekt disa mujor, i cili është një projekt që është shtrirë në gjithë Shqipërinë dhe ka të bëjë me buxhetimin e shërbimeve mjedisore. Është lidhur drejt për drejt, unë do thoya jo me kryetarët e bashkive, por me bashkitë, me punën e bashkive, dhe është një ndihmë, besoj, për bashkitë për faktin që bashkitë patën një transformim të shpejt pak vite më përpara me reformën territoriale, ushtrua territori, ushtrua problematika, hyn çështjet e bujqësisë, çështjet e menaxhimit zonave rurale, e mbetjeve të gjitha llojit, dhe në këtë situatë ne menduam, jemi një grup organizatash nga gjithë Shqipëria, dhe kemi një një organizatë në Tiranë që quhet Instituti i Kërkimeve Urbane. Në këtë kuadër pra bëm një anketim në të gjitha bashkitë. Fondacioni Gjirokastra kishte anketim pjesën jugore, rajonin jugor, rreth rrotullt Gjirokastrës. S'po i përmend bashkitë me radhë, por duke filluar nga Delvina deri në Mallakastër. Dhe javën e kaluar ne patëm një konferencë në Tiranë ku u prezantuan projektet në shkallë, rezultatet e këtij projekti në shkallë kombëtare, ku konkluzionet janë të paraqitura edhe në një botim. Në këtë kuadër, ne në këtë aktivitet që bëjmë sot, kemi ftuar edhe partnerin tonë Elbasan nga Elbasani në këtë projekt, për të sjellë ai eksperiencën që vjen nga Elbasani. Elbasani ka patur probleme me ndotje siç dihet, kështu që ky shkëmbim eksperjencash besoj që dalë te pyetja juaj i shërben përmirësimit, po themi, të buxhetimit për çështjet mjedisore nga ana e bashkive e njësive territoriale vendore. Ne vëmë re një interes në rritje nga Bashkia e Gjirokastrës për këtë çështje. Kjo rritje u ore edhe gjatë muajve që u zhvillua projekti. Natyrisht duhet kohë dhe ndërgjegjësim, dhe unë them që në momentin që flasim, Bashkia e Gjirokastrës kërkon një ndërhyrje nofta edhe nga Tirana, nga Ministria e Mjedisit dhe nga faktorë tjerë për të arritur në këto të trajtimin si duhet me themel të këtyre çështjeve madhore që ju flisni, që ju përmendni. Në kuadër të rrjetit në vitin 2014 u shpërndan rreth 350 pyetësor që masin kënaqësi në lidhje me shërbimet publike në qytetet ku shtrihet projekti Senior A, i cili përfshin edhe Gjirokastrën. Sondazhi u përqendrua kryesisht me menaxhimin e mbetjeve, qasje ndaj ujit të pishëm dhe ujrave të zeza, si dhe mirëmbajtjen e hapësirave publike nëpërmjet anketimit me 70 të intervistuar. Nxënësit e 2 shkollave artistike, ata të Fierit dhe të Gjirokastrës, kanë zhvilluar aktivitete të përbashkëta artistike për të shkëmbyer eksperiencat e tyre në Gjirokastër.
Nxënësit e shkollës artistike Jakov Xhoxha kanë vizituar sot bashkëmoshatarët e tyre të shkollës artistike Fehmi Ibrahimi në Gjirokastër. Shkëmbimi dijeve, eksperienca por dhe një e vlerave që kanë të rinj që ndjekin studimet për arte ka qenë në thelb të vizitës së bërë. Për drejtorin e shkollës Bujar Dudumi dhe për profesorin Vasil Niko, të tilla iniciativa duhet të vijojnë në shkëmbim me eksperiencët dhe zhvillimin e koncerteve të përbashkëta. Siç e shikoni, ne sot po presim kolegët tanë të liceut artistik Jakov Xhoxha të Fierit, të cilët në kuadrin e turit, ashtu siç ishte parafolsi, në kuadrin e turit në Shqipëri, ndodhen sot në Gjirokastër dhe ne i mirëseardhim me një koncert të përbashkët, pra koncertet të tyre do t'i bashkangjiten edhe nxënësit e liceut artistik Fehmi Ibrahimi. Themi që këto janë gjëra shumë të mira, filloi një bashkëpunim i cili ngelen me shpresë se do të vazhdojë dhe ashtu siç erdhën këta këtu, ne do të bëjmë të pamundurën që t'ju kthejmë vizitën në shumë shpejt në Fier, por pse jo në kuadër të turit që ne do të zhvillojmë në jug të Shqipërisë, sigurisht për promovimin e vlerave të shkollës mesme artistike Fehmi Ibrahimi, do të inkludojmë edhe qytetin e Fierit. Them që ja vlen që të ballafaqojmë eksperiencat, të shkëmbejmë jo vetëm eksperienca në fushat respektive, por edhe në fushën e pedagogjisë dhe të metodikës së mësimdhënies. Shkolla artistike Jakov Xhoxha, rajonale Fier. Para disa muajsh, ne mësuesit e asaj shkolle kemi nisur një tur artistik në qytetet të ndryshme të Shqipërisë, i cili do finalizojë në muajin mars në qytetin e Patrës, përsëri në shkollë artistike dhe ajo. Kërkojmë duke parë dhe që fëmijët po vështirësohen me shkollat e artit, sikurse është faqe ky problemi pasi mbarojmë dhe nuk mund të punësohen diku, duke vënë re se kanë humbur pak dëshirën për të qenë në një shkollë arti. Ne po mundohemi që t'ju japim mundësinë të shohin në qytetet e ndryshme të Shqipërisë, duke njohur traditat e ndryshme muzikore nëpërmjet arteve figurative, pasi bashkë ne kemi dhe artet figurative, për t'u prezantuar në qytete të ndryshme. E gjithë kjo eksperiencë na solli pas Shkodrës, Vlorës, na solli dhe në Gjirokastër, në qytetin tuaj që është pak sa ftohtë, shumë i ngrohtë nga njerëzit këtu, për të përfituar dhe nga tradita juaj, si muzikore, po ashtu dhe shoqërore. Për t'u dhënë mundësi fëmijëve që të jenë të kompletuar të gjithë traditë ta përcjellin në muajin mars në Patra për këtë vit, e cili do finalizojë në mes të muajit mars në Patra. Tani, çfarë keni në koncertin tuaj? Në koncertin ton janë fëmijët, nxënësit e klasave të 10-ta, të klasave 11-ta dhe 12-ta, kemi nga klasat e kantës, kemi nga klasat e fizarmonikës, kemi nga klasat e klarinetës, po ashtu bashkë me ne janë edhe mësuesit që gjithmonë mbështesin nxënësit e tyre, mësues që të cilët kanë qenë ata nxënës në shkollën ku janë sot nxënësit tanë, dhe erdhëm për të përcjellë atë çfarë ne dinë të bëjnë fëmijët tanë, atë çfarë mësojnë, atë çfarë arsimojnë në qytetin tonë, për ta përcjellë sa më mirë. Ky është një tur i cili ka nisur në disa qytete, do të finalizohet në muajin mars të këtij viti. Është momenti të shohim zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota.
Rusia do të vazhdoj fushatën e saj për ndërhyrjet në zgjedhjet e huaja duke shënjestruar garën e mesmandatit me Amerikë. Paralajmërim vjen nga vetë drejtori i CIA-s Miki Pompei, i cili në intervistë për BBC tha se ka parë ndonjë reduktim të aktivitetit rus. Unë pres që ata të përpiqen, por jam i bindur se Amerika do të vazhdojë zgjedhjet të drejta dhe të ndershme. Ne do të reagojmë dhe ndikimi i tyre nuk do të jetë problematik, deklaron Pompei. Kryeagjencisë së spionëve tha se pavarësisht bashkëpunimit kundër terrorizmit, Rusia është një rival dhe nuk ka pasur ndonjë reduktim në përpjekjet ruse për subvencion me Europën dhe SBA-n, por Pompei gjithashtu tha se përpjekjet kineze për të ushtruar ndikimin perëndimin janë po aq shqetësuese sa subvencioni rus. Madje shefi i CIA-s tha se nëse krahasojmë ekonominë ruse dhe kineze, këta të fundit kanë mundësinë më të madhe për të arritur objektivat e tyre. Pompeo foli dhe për sfidat me të cilat shërbahet përballë si Korea e Veriut dhe Irani, ndërsa shtoi se detyrat e agjësive është që të sigurojnë presidentit informacione sa më të mira e më detajuara për të vendosur. Në këtë kuadër, të gjitha autoritetet që i jep posti Miki Pompeo tha se CIA është agjësia më e mirë e spionazhit në botë dhe do të bëjë gjithçka që mundet, madje edhe ato që nuk mund, për të vjedhur sekretet. Një raport i Përgjithshëm Shteteve të Bashkuara që mund të sankcionojë oligarkë të lidhur me Kremlin është një përpjekje për të ndikuar në zgjedhjet prezidenciale ruse të marsit. Kjo është akuza që Moska e drejton Washingtonit. Raporti i thesarit amerikan pritet detajojë afërsinë e figura politike ruse dhe oligarkëve me presidentin Vladimir Putin, i rikandiduar në zgjedhje. Zyrtarët amerikanë akuzojnë Rusinë për përzierjen në zgjedhjet prezidenciale 2016 dhe tani Moska i përgjigjet dhëm për dhëm. Sipas dhënësit të presidentit Vladimir Putin, raporti i pritshëm do ta analizohet në detaj. Raporti amerikan është një përpjekje direkte dhe e dukshme për të ndikuar në zgjedhjet 18 marsit. Sidoqoftë ai nuk do të arrijë të ndikojë tek vota, u shpreh Dmitri Peskov. Kremli ka premtuar se do të bëjë gjithçka që mundet për kufizuar dëmtimin e mëtejshëm të oligarkëve rusë dhe biznese që mund të jenë në listë. Vitin e shkuar madje Putin u takua me biznesmen kryesor rus me dyert të mbyllura për diskutuar çështjen. Javën e kaluar shefi i bankës ruse VTB, Andrei Kostini, tha Financial Times se nëse SBA do të vendosë më shumë sanksione kundër Rusisë, kjo do të ishte një deklaratë lufte. Departamenti amerikan i thesarit do të finalizojë dokumentet së hënës e pas saj do të dorëzojë Kongresit. Nuk është e qartë nëse emrat e personave që ndodhen në listë do të bëhen publike apo do të mbahen sekret dhe as sa persona apo entitete janë në përfshirë. Andrej McCabe, numri 2 i Bureaus Federal të Hetimit, të cilin president Donald Trump e ka kritikuar publikisht për subvencionim politik, tha dorëheqje nga FBI-ja disa javë përpara daljes në pension. Largimi i tij nga agjencia më e lartë e zbatimit të ligjit SBA vjen një javë pas publikimit të raportit se Trump e donte jashtë FBI-s. Mediat amerikane pretendojnë se kreu i shtëpisë së bardhë kishte kërkuar zyrtar të lartë se për kë kishte votuar gjatë takimit në zyrën ovale. Zënësja e shtëpisë së bardhë, Sarah McCabe Sanders, tha në konferencë për shtyp se vendimi nuk ishte marrë nga presidenti Trump. McCabe në një karrierë 22 vjeçare në FBI dhe pozicion zëvendës drejtor, kishte planifikuar të largohej në muajin mars, kohë që përkonte me daljen e tij në pension. Por zyrtari i FBI-s i cituar për CBS News tha se McCabe vendos të merrte leje të hershme duke filluar nga hëna për të mos u rikthyer më në zyrë. Burimi i cili fol në kushte anonimati nuk dha detaje të mëtejshme. Andrej McCabe ishte bërë objekt sulmesh nga Donald Trump dhe republikanë që kritikon lidhur me hetim mbi Rusin, pjesërisht për shkak se gruaja e tij, Jill McCabe, mori disa qindra mijëra dollar donacione në kandidimin e saj të dështuar për një vend në Senat, nga një komitet politik i kontrolluar nga një mik i ish kandidates demokrate për presidente Hillary Clinton. Dëbora e parmasive sezon në Iran ka detyruar mbylljen e aeroportit ndërkombëtar në kryeqytetin e Republikës Islamike. Të gjitha fluturimet në Mehrabad dhe Imam Khomeini janë pezulluar, shkolla nuk do të hapen, në disa pjesë të vendit e plot makina kanë mbetur të bllokuar në rrugë për orë të tëra. Sasia e madhe e borës ka sjellë ngërçe në lëvizje dhe në linjën korridor mes Teheran me qytetin e shenjtë të Mashhadit. Shefi i shtabit të përgjithshëm generali Mahmoud Hossein Beghiri deklaron se ushtria është e gatshme të ofrojë ndihmën e saj për hapjen e rrugëve. Në disa lagje të kryeqytetit janë raportuar ndërprerje të energjisë elektrike, por pavarësisht vështirësive, mjaft iranë janë gëzuar të borës së madhe që pason në një periudhë të gjatë thellësire. Në fillim të muajit, guvernatori i Teheranit, Isa Farhadi, e kishte cilësuar këtë si një vitin më të thatë prej 4 dekadash e gjysmë, e paralajmëronte se vazhdimi i një trendi të tillë do të lindë 52% të banorëve të Teheranit pa ujë të pijshëm në vitin që vjen. Rikthehemi me informacionet në vend. Ekipi luftëtarit nesër do të ndeshet me ekipin e Laçit, ndeshje e vlefshme kjo për Kupën e Shqipërisë. Ne sigurisht zhvilluam ndeshje të mirë dhe duhet të fituam me Skënderbeun, e kemi thënë më parë që kur kemi qenë maksimum e shfrytëzimit të rasteve, por nga ana tjetër me skuadër që na vuri shumë vështirësi. Por tashmë jemi të përqendruar tek ndeshja e Kupës me Laçin dhe jemi përgatitur, gjithmonë duke menduar, duke përmirësuar ato gabime që bëmë ndeshje me Skënderbeun. Jo, ne objektivi jonë sigurisht është dhe Kupa ne kërkojmë shkojmë sa më lart në Kupë. Nuk kemi lënë lojtar pushim, por kemi lojtar të dëmtuar, siç është Rapa dhe Lamçe. Natyrisht do zoncohemi me tjerë.
shkojmë informacione më të mirë me qëllimin për të marrë një rezultat sa më pozitiv. Rezultati i cili na japi akoma më tepër bindje dhe shpresë për ndeshjen e dytë. Këto janë karakteristikat e ndeshjeve të kupës, sepse janë një sistem eliminimi dhe është e rëndësishme që mos marrim gol. Po nga tjetër do të punojmë shumë që të shënojmë gol. Kjo do na bën pastaj që të ishim më të qetë dhe më optimizëm për ndeshjen e dytë. Ky është qëllimi jonë në ndeshjen e nesërme. Po, ne do mundohemi që të vazhdojmë të luftojmë si në kupë ashtu dhe në kampionat. Grafika do të na njojë me parashikimin e motit për 3 ditët në vijim. Gjyrokaster.com, dritarja juaj e informacionit, vetëm në një faqe. Showbiz, sport, kultur, lajme politike, ekonomi, koncept i ri në gjithçka, ndryshe nga të tjerët. Gjithçka në një të vetme. Dritarja juaj e informacionit në çdo hap, kudo që të ndodheni. Gjyrokaster.com. Dhe jemi gjithmonë më pranë. Ka qenë gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë mirupafshim. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor.